Ô, Tchuna! Se capi, mano. Odiale, odiale. Ô, Cachurels! Pa, mi se kanë bëjnë licitimin, ke goma licitimin, pa. O, Djeli, jam kjo guca e VK, sa e lave golfin më burë. E të golfin kaq? Po. Pa e të premire golfin, që si në kene le që shpërë ti. Po mi mirë, një sekund, ama lave mirë jërë se e kom fiksim. Po që ti lësh mirë e setër ti, ajo është për të barrejset më kine. Ja, por, e, shiko, se erë në fundit e kështë të lënë zgjurë fare. Po që zgjurë ti të shi, o Djeli, se kjo është gru, nuk merë vesh. Ti që e burë. Nga është makinë Golf ka që i në të natës, 1.6 benzin gaz. Nga është nuk duket kur e lanë do të tuash, a? Për për të shirë, për të lanë ju aty avashtë, si ku lanë makina këshu jo. Makina shtrejnë lajnë avashtë. O ti, gozë, se ne këtu ke levazhi jem, ne këtu lanë vete makina 2022 e lërtë. Po si pra. Sot data 8 janarë, sa i bje. Për fix, për. Të ditore. Po që i dhe ka, në qeli dhe ka, jo se përveç. E kam parë dhe unë që keni vete makina shtrejnë aty poshtë. Po, normal makina shtrejnë, po veç makina shtrejnë, ne lanë makina vipa shërti. Vipa shë? Po, ku ka vipa? Pa kujte la gja jona bushatua. Si s'ka vifër ti, unë laj makinë e lalierë të rti. Kujte me la, kom. Makinë e lalierë të laj unë. Lalierë? Lalierë të? Lalierë ka biciklet, pa! Po, biciklet e ka për kamera i rti. Makinë e ka Bentley, ka i Bentley që këta në televizor. Ate Bentley dhe këtë parë atë? O, atere që doli si lajë. Pe, ajo, po, ajo më vetë, po. E ka me vërtejë ata? Po, e laj unë e rti, e ka me gjithmen. Që thua dhe? O, mi më falë, një sekund, si është kjo Bentley këshu nga mrejna, nga këshu se jam shumë kërëoze? Se Bentley, mo, të shi, që si bo? Dhe shi, nga mrejnë e rëti. A, është e bugur, e? Por që të themë rëti, ishe kërë, këse bizak o nishe bishë shoferi vetë, nuk e pi lëri. Po, normal e punë. E në parë që më se holli këtu, më të mojë më dhe qelsin, ishe qelsin shumë pullë, do me thënë. Po, e ke përësysh me lënë nga poshë qukës. Po, që e i përka ura. Me në sema të ditë, oj, ti vlajt teme, dhe më në, si është uve kjo, ti si një ditë, dhe ka me voice mesajtë. Me voice, o? Dhe me zonë këshu, dhe të thëshe këshu, engine start. A, u. Unë njështë me zonë. A, jatë i engine start, dhe më thëmë. Po, me njështë me zonë, po, makina në li herë, dhe kështë ndryshë, sepse ajo njifte zonën. Algoritmi, artificial intelligence, e deshte me zëmët hollum, dhe me thënë, edhe kështë këshu, engine start, i gjë këtil, dhe me thënë. Vetëm ashtu, undez, një tjetër, ojnë, dhe pëse me ka matematike, ishte se pëndu, nërë. Nga mrejnë ama, ato, se dilje si ishme që në gjyra, ama, nëse. Ejo, ka këshu, se dilje që ka bend, lili, i rriti, ka këshu, i ka me... Me mud, dhe me thëmë, si që thënë të OG, e ke përqishtë të vlezit e mi në angdi që kam... Qa i thëmë, bë? E ka këshu me, si mas gjendjes, kur jenë që lëzume ka se diret verdhe. Ku është i mërësitëm i ka se diret zezë. Si pas gjendjes emocionale. Pa si mas gjendjes, dhe me thëmë, që njështë, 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 që nj Njërë besh, kaki, besh, e ne gurkali, e ne ciklamin. Po mirë. Edhe kalosh një cikë këshu, njërë këshu. Qa gjëndi është kjo se, qa gjëndi është kjo njërë kaki? E te nuk sënë është për këtë. Kështë di duhet të kesh shumë lek dhe pushtet, ta kuptosh atë gjëndi besi. Nërmali e unë e ma. Se është për neja jo. Se unë këtoj këtë verdhen gjelozia. Edhe unë këtoj natin gjërat i di, po këto kakin, me thënë drejta, nuk e di qa... Edhe unë, që të cemën dhe me dhe... Po mi, kishën e gjithë tjetër në i kudion? U, për, fix. U puqën e ty, sa u puta, tu hap kreskotin, të pastru këto pare, ty kreskotin, gjëmet nga mrejnë e këtë gjodet, shofi frigoriferë aty. Ku ishte? Tu mrapa, ke se dire mrapa, ke pasajeri mrapa. U, aty mrapa në mes, a, pëse kishte frigorifer? Po jo frigorifer nga këto vajlesht. Ishte frigorifer dukaq. Dukaq? Kishte ngrisën siper, dhe posh kishte këto, me ftofje, nërmaj. Po që mande, kishte mish kishte ati? Po jo, që e mishër ti, që e mishër ti. Jo, sa qiqe, që marrë përti. Kishte pije, gjeta pije. Pije? Po që pije, pije, pije pa pije, po unë se shu, se hape e këshu, të shqyqyrë të shqyqyrë, të imbesh të përshë në gungë në gjë. Po pra, se pje shtrejna, normalë. Po, shopa t'ju, kishtë vetëm këshu, krem whisky, rëze, vodka pje pri, që kishtë tjetër. Po vermut kishtë, vermut, kishtë vermut.
Sa gjatë ata me? Nuk e varja. Po çai boj, na ushishe ti bësh se mora dy kanoçe aty ke birrë, ke lavazhe njët, se ne spajm birrë. Ëh. Ne më fut aty në frigorifer ti ket. Pa. E futa për mëte. Po ska pia iva. Po i futa për stinë kur ti. E po mirë, miro si e kishe emrin fal se Ilmi. Ilmi. Ilmi, ose Fresco. Fresco është për shkurtë, më thënë. Ah, Fresco, se vishet nga kanë atjera, besoj. Po, ka shumë vatë. Jo, për ka qenë Fresco, jo, nuk është ashtu, për që aty e ka qefe, për ne. Oh, Fresco erdha ta marr golfin. Hajde me golfin. Po, çka, shikoj, ti që ke çunë miro, por çana për ti të kotën. Po, më çunë miro, po mos e bini më golfin këtë. Ej, paçim, erdha, një sekondë të zbrita, hajde, paçim.